Kështu duke e atmosfera festive në kopshtin e fëmijëve në Guci, ku fëmijët kishin përgatitur interpretime të shumta kushtuar vitit të ri. E në veçanti, ata ju gëzuan babadimrit i cili u solli të gjithëve dhurata. Sikurse çdo vit për të gjithë fëmijët e kopshteve në Plav dhe Guci, si dhe fëmijëve të shkollave fillore nga klasa e parë deri te klasa e 5, edhe këtë vit Fondacioni Plav Guci nga New Yorku i ka siguruar dhuratat e fund vitit përmes përfaqësuesit të tyre në vendindje Shaban Prelvuka, të cilin fëmijët e pritën me shumë miqësi. Erdi dim në në qytet, baba dim në potraket, plot durota me në thil, vitin plak me ta për cil, je honka nga viti tri, në shdo rrug, në shdo shtëpi, gotat ne i cakrojmë, njëri tjetëri i urojmë. Edhe edukatorët e kopshtit në Guci ishin shumë falenderuese ndaj Fondacionit Plav Guci për dhuratat e fundvitit. Së pari ju falenderoj që keni ardhur të na vizitoni. Nuk ka gjë më bukur se të gëzosh fëmin. Unë për mendimin tem për fëmijë duhet gjithë ne të bashkohemi dhe të bëjmë sa më shumë për ta. Fëtyra e tyre tregon lumturinë që kanë. Që disa vjetë, Fondacioni Plav Guci na i dërgon gjithë këtu dhuratat. Unë i falenderojmë shumë Fondacionit që janë aq të kujdesshëm për fëmijët tanë të na i gëzojnë. Ja se u svoje ime, u ime kolektiva, zahvaljujem Fondaciji Gusinje koja godinama donira nama pokloni, to jest djeci vrtića. Ja se u njihovo ime zahvaljujem i u ime njihovih roditelja. Želim svima sretnu novu godinu, puno zdravlja i uspjeha. I hvala im na dugogodišnjoj saradnji. Nga kopshti vazhduam në shkollën fillore Xhafer Nikoçevic në Guci, ku patëm një pritje të jetë ngrohtë dhe një program të posaçëm festiv. Yeah.
Drejtoresha e kësaj shkolle falenderoi Fondacionin për dhuratat e fëmijëve, e po ashtu të gjithë qytetarëve i uroi vitin e ri 2022. Sa me emocije ovih gjaka, pa vidite i njihov osmijeh i hvala vam veliko na ovom gestu, jer mnogo znači i za nas, a i za tu dječicu. Hvala veliko dijaspori albanskoj iz Njujorka. Zahvaljujem se ne samo u svoje lično ime, nego i u ime škole Džafer Nikočević u Gusinju. Također, veliki uspjeh, prvo zdravlje, pa onda uspjeh u radu, da imate sreću na svim poljima, to vam želim ne samo ja, nego i čitav kolektiv škole Džafer Nikočević. Veju, veju, pahule, mraz posta klušara, stiže nova godina, a odlazi stara. Puno knjiga na stolu, lopta lutka bijela, to je nova godina, darove doni. Prvi snijeg nam najzastiže i pahulice bijele niže. Na sve strane sve se beli, svako dete sneška želi. Sad spremite sanke skije, jer tu su snježne čarolije. Jana erdi vitiri, sajam i gëzuar, por si unë dhe shdo fëmi, prejt për ta festuar. Jana erdi vitiri, sajam i gëzuar, por si unë dhe shdo fëmi, prejt për ta festuar. Boras bardhi tej për tej, fusha edhe male, vitiri do të na gjen me këngë me vale. Vitiri do të na gjen me këngë me vale. E stolisa bre melodrame yje, era jashtë me tërbim, letë fryndër pyje. Plot dhurata për sëri, dajës jelë për mua, baba gjyshi viti të ri, o sa fort të dua. Baba gjyshi viti të ri, o sa fort të dua. Gëzuar vitiri. Faleminderit Fundacioni Plov Gusi. Një atmosferë festive dhe skente e të bukur na priti edhe te kopshti për fëmijë në Plav, ku Fondacioni Plav Guci kishte përgatitur dhuratat për fëmijë, kurse edukatorët së bashku me drejtoreshën në shenjë falënderimi kishin përgatitur një program të bukur festiv. Drejtoresha dhe edukatorët shprehen falënderim për dhurata dhe uruan vitin e ri. Mi se trudimo da što da deci omogućimo što lepši boravak u našem vrtiću. Znači, tu nam je u pomoć stigla i Albanska fondacija Plav Gusinje, koji su ove, i ove godine kao i prethodnih godina obezbedili paketiće za svu decu, mada su oni uvek i tu su da nam pomognu i u drugim stvarima kao u
u olepšavanju vrtića, razna sredstva za vrtić, šta god nam je trebalo, oni su se tu našli su sluha za naše probleme s kojima se srećemo u vrtiću i oni su obezbedili paketiće za sve vaspitne grupe i ove godine su ulepšale novogodišnje praznike za našu decu. Tako da mi smo pokušali, spremili smo malu priredbicu kao zahvalnost za njihovu donaciju. Në kopshtin ton nuk është problem që të punohet as pak. Spari kena fëmi inteligenta, fëmi të zgjuar, si vetme që jam edukatore në gjuhën Shqipe, kem raporte shumë të mira me kolektiv, edhe i, për çdo gjë jena në bashkëpunim me sipër, edhe kështu sa do pak puna është ma e letë kur të gjitha i bojmë së bashku. Ju falimderoj juve edhe i herë, si dhe ju uroj një vit të ri, një vit të mbarë, me shëndet, me gjithat mirat, ju dhe gjithë njerëzve tanë ku do që ndodhen, si këtu si në diaspor, si dhe Fondacionin Plav Guci, i shala kanë shëndet, gëzim dhe harmoninë e familjet e tyre. E tërë kjo atmosferë gëzimi dhe tërë këto buzëqeshje të fëmijeve, duke pranuar dhuratat nga Baba Dimri, nuk do të ishin të njëjta, sikur këto dhurata nuk do t'i siguron të dikush. E në këtë rast, këtë donacion me vlerë të gëzimit të fëmijeve e mundësoi Fondacioni Plav Guci. Faleminderit mas pari juve për vizitë, gjithashtu falenderoj Fondacionin Plav Guci, tashë sa vite ka siguruar dhurata për fëmi, dhe më thonin foshnjore, po ashtu edhe ne për shkolla filore, për në klasin e parë, dhe në klasin e pesë. Po ashtu, në kuadër të aktiviteteve të në tashma si tradit për fund vite, i kanë dhurua edhe për 12 familje bone ka 100 euro. Fondacioni Plav Guci merret me shumë aktivitete humanitare këtu, si që thanë edhe para folësit e mi, kryesisht në për shkolla, në për qerdhe, mbarsisht pej nevojave se çfarë janë, të nisë pej librave, rregullimi i ambientit e tjera. Tash e sa vite nihem i privilegjuam që une përfaqësoj Fondacionin Plav Guci këtu në vendlindjen e tyre. Ju drejtuar me kërkesat e ndryshme, kryesisht ata gjithmonë janë përgjigjë pozitivisht, sa herë që dikush ka pas nevojë të nisë pej familjeve që kanë pas nevojë me ndërtuar shtëpia, autobus për shkollë e kështu me radhë. Këto dhurata të ditës së sotme kanë sjellur shumë gëzim tek fëmijët, si e keni ndjerë ju vetën sot? Nuk ka kënaqësi më të madhe se kur jenë mesin e voglushve që gjithë buzëqeshin, gjithë gëzohen, të e prita dhuratë, kështu që uroj që kjo tradit jetë e përjeshme dhe të vazhdoj gjithmonë. Cili do të ishte edhe mesazhi juaj për fund vit, për të gjithë, ndoshta edhe në emër të fondacionit, por edhe në emrin tuaj, për të gjithë qytetarët? Mesazhi im për fund vit jetë më së pari shëndet, harmoni, në familjet e gjithë njerëzve, si këto, si në mërgat atje. Të përkujtojmë se Fondacioni Plav Guci është organizat jo fitimprurëse me karakter kombëtar, humanitar e kulturor, i themeluar në vitin 1994 dhe është krijuar në baza vullnetare nga shqiptaro-amerikanët e ardhur nga treva e Plav Gucis. Qëllimi i fondacionit është që të ndihmojnë vendlindjen, kurse në diaspor të ruajnë identitetin, virtytet familjare, kulturore dhe njerëzore, dhe të ndihmojnë në mos shpërnguljen nga treva e Plav Gucis, që është bërë ka qëllimshme. Fondacioni Plav Guci, që nga themelimi ka bërë organizime të lloj-llojshme argëtuese dhe humanitare, si në New York, ashtu edhe në vendlindje, e në veçanti dallohen për ndihma që i dërgojnë në vendlindje, qoftë për ndërtime të ndryshme ose për ndihma familjeve të shumta, nxënësve dhe studentëve.